أمي حياتي وجنتي أنت عيوني وبسمتي حبك شعاع بموجتي والشعر من حبك يسيل والشعر من حبك يسيل للقلب سعادة والرضا والكون عطرا مجدا السلام عليكم شكوست اندروار Paqja, mëshira dhe begatia Allahut subhanahu wa taala qofshin mbi ju. Takohemi këtu për të realizuar së bashku misionin tonë dhe tuaj të jetojmë me Islamin. Temën të cilën do të trajtojmë sonte ka të bëjë me nevojën që ka njerëzimi për mesazhin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Mysafiri joni për këtë mision është hoxha i nderuar nga Shqipëria Ismail Bardhoshi. Hoxha, selam aleikum dhe mirëseerdhe. Mesazhetu, aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hoxha, Në fillim do të dëshironim të na flisni për nevojën që ka njerëzimi për udhëzimet dhe mësimet që i solli Muhamedi alayhis salam, sepse ka rrymë, ide dhe drejtime të ndryshme. Elhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin amma ba'd. Falënderimi takon Allahut të lartësuar, lavdërimi dhe pasha qofshim i të dërguarin tonë Muhammedin, familjen e ti, shokët e ti, dhe mbi të gjithë ata të cilët eci në udhën e ti deri në ditën e gjykimit. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i Allahut të lartësuar për gjithë njerëzit. Këtë njeri, Allahu i lartësuar i dërgoj dritë dhe mshirë për njerëzit. Nëse djeli ndryqon tokën dhe bëhet dita, I dërguar i Allahut Muhammedi alayhi salatu wassalam ndriçon mendjet dhe zemrat e njerëzve. Në mungesë të dritës që solli i dërguar i Allahut Muhammedi alayhi salatu wassalam, mendja njerëzore do të ishte në errësirë totale. Allahu i lartësuar thot për Muhammedin alayhi salam në Kur'an: "Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi idhnihi wa sirajan munira." O pejgamber, ne të kemi dërguar ty si dëshmitar ndaj popullit tënd, ndaj njerëzve se u ke përcjell mesazhet. Si sjellës të lajmeve të gëzueshme për besimtarët, si paralajmërues për ata të cilët nuk i ndjekin mësimet e Muhamedit alayhi salatu wassalam, që nuk ndjekin udhëzimin e Allahut të lartësuar, si ftues për në rrugën e Allahut, wa da'iyan ila Allahi bi idhni, dhe si kandil ndriçues. Allahu i lartësuar fjalën siraj, kandil ndriçues, e përdor për diellin, i cili çliron energji dhe për shkak të cilit bëhet dita në tokë. E përdor dhe për Muhamedin alayhis salam, nëpërmjet cilit udhëzohen njerëzit, në përmjet cilit njerëzit kuptojnë të vërtetën. Ashtu sikur se dielli pra ndryqon tokën, edhe Muhamedi a.s. ndryqon mendjet e njerëzve. Kështu që ne kemi dy diej, jo vetëm një. Është dielli, ky trup fizik që ndryqon tokën, është edhe dielli Muhamedi a.s. që ka ndryquar mendjen e njeriut. Ashtu sikur se syri nuk mund të shohë në mungesë të rrezeve të diellit, po kështu dhe mendja nuk mund të udhëzohet në mungesë të udhëzimeve të dërguarit ton Muhamedit alayhi salatu wassalam. Aftësitë e njerëzit janë të kufizuar, aftësia e parë është e kufizuar, aftësia e dëgjuarit, ne nuk dëgjojmë gjithçka. Po kështu dhe aftësitë intelektuale të njerëzit janë të kufizuara. Njeriu, sado i mençur të jetë, nuk arrin që të kap gjithçka. Dhe kush pretendon se mund të kap gjithçka, mund të jap shpjegim gjithçkaje, ai hynizon vetveten. Domethënë, është sikur të thotë njerëzve un jam Zot dhe më adhuroni mua për Zot. Dhe ky është problemi. Problemi hynë me ata të cilët shejtërojnë mendjen, hynizojnë mendjen dhe pretendojnë se do të kapin gjithçka. Ata nuk e thon troç sikur se e tha Firauni që un jam Zoti juaj më i lart, po faktikisht këtu të çon puna e tyre. Dun me bodha atë që bëri Allahu i lartësuar, ose t'japim shpjegim atyre gjarave të cilat nuk mund vinë vetëse nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe qëfar ndodhë sot?
Njerëzit sot jetojnë në një shkretir mendimesh, idesh, rrymash, fesh dhe drejtimesh. Se cili ka përfitërimet e veta në lidhje me Zotin, me Krijuesin, në lidhje me ato që kërkon Allahu, Zoti për njerëzve, në lidhje me jetën familjare, jetën shoqërore, moralin, sjelljen, marrëdhëniet që duhet kenë njerëzit me njëri tjetrin. Pastaj kanë lindur dhe problemet shumëta, ka i dhujtari. Gjëra që adhrohen në vend të Allahut, ka besimet kota, ka pralla që i besojnë njerëzit, ka padrejtësi, ka luftra, ka trazira, jetë të shfrenuar, të shturur, nuk ka mëshirë ashtu si shduhet mes njerëzve, ka paturpsi, lakurisi, veset ulta. Këto gjëra nuk duhet të ekzistojnë, këto janë gjëra të dënueshme, po pse ekzistojnë këto gjëra? Për shkak se secili përpiqet që ta bëjë jetën larg mësimeve që sollën të dërguarit të Allahut. Nëse njeriu do të pretendonte se mund të udhëzohet pa dritën e Allahut të lartësuar, do të ishte njësoj si një anije në një hapësirë të madhe ujore, në oqean për shembull, dhe kapiteni kësaj anije pretendon se mund të orientohet dhe të gjejë bregdetin pa shenja, pa orientuar me yjet që i ka vënë Allahu në qiell dhe pa busull. Çfarë do ndodhte me këtë anije? Kjo anije patjetër, pa diskutim, është destinuar që të humb. Apo si shembulli i njeriu që hyn në shkretir dhe nuk ndjek ato gjurmët, shenjat që kanë vendosur në rrugë njerëzit e mençur për dalë nga shkretira. Çfarë do ndodhte me këtë njeri? Do të humb. Kështu janë dhe njerëzit të cilët nuk marrin mësimet e Muhamedit alayhis salam. Zot ka. Dhe Zoti ka treguar dhe rrugën e vetë. Zoti këtë botë kështu e ka bo, ka rrugë të shumëta, ka menime, orientime, drejtime të ndryshme. Zoti ka caktuar dhe rrugën e vetë. Nëse duam rrugën e Zotit, duhet ndjekim pejgamberin e Allahut. S'ka rrugë tjetër. Kush kundërshton pejgamberin e Zotit, kush nuk do udhëzim prej tyre, është tamam si anija që lundron det pa busull. Është tamam si ai njeriu që hyn në shkretir pa ndjekur shenjat, dhe këta do të humbin, nuk diskutohet. Dhe ja të shohim njerëzit që kemi përreth. Shumë njerëz në shumë shoqëri të zhytur në paturpsi, në vese të ulta, nuk ka mëshirë i madhi për të voglin. Lidhjet familjare nuk janë aty ku duhet. Lidhjet farefisnore nuk respektohen. Njeriu nuk e di se çfarë adhuron, nuk e di se çfarë beson. Kaq poshtë ka rënë njeriu, Allahu na ruajt. Kështu që udhëzimet që solli i dërguari Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam janë domosdoshme. Dhe pa këto udhëzime, njeriu do të jetë i humbur si në këtë botë dhe në botën tjetër. Poç, pasi edhe u përmend i dhujtaria, në kohën tonë shumica e njerëzve adhurojnë tyrbet, ikona apo forma të ndryshme. Çka bën pejgamberi sallallahu alejhi vesellem për të larguar i dhujtarin prej njerëzve? Kur vjen i dërguari Allahut Muhamedi sallallahu alejhi vesellem, i dhujtaria kishte pllakosur në tokë. Njerëzit adhuronin statujat, skulpturat, putat, idhuj, tyrbet. Kishte njerëz që adhuronin ikonat, adhuronin format e ndryshme, kishte njerëz që adhuronin diellin dhe hënën e kështu me radhë. Zoti i Madh është krijuesi i gjithësisë. Dhe Allahu e krijoi njeriu që ibadetin, adhurimin ta bëj vetëm për Allahun, për asgjë tjetër veç Allahut të lartësuar. Kështu që misioni kryesor i pejgamberit, po jo vetëm i pejgamberit tonë, në fakt i gjithë pejgamberëve ka qenë që të shlirojnë njerëzit nga idhujtaria, nga format e ndryshme të idhujtarisë. Kur vjen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur se ka treguar një prej shokëve të pejgamberit, njerëzit adhurojnë dhe gurët. Domethënë, pa dituria, ignoranca merr për masa të shëmtuara dhe të rënda, Allahu na ruajt. Tregon Burrexha al-Utaridi radhiyallahu anhu, njëri prej shokëve të pejgamberit, thotë në kohën para islamike, para se të na vinte pejgamberi alayhis salam, para se të pranonim islamin, ne thotë adhuronim gurët. Kur gjenim një gur më të mirë e flaknim gurin e parë. Kur nuk gjenim gur, bënim një grumbull dheri, merrim baktit, milim qumshin mbi të që të bëhej i ngurtë, edhe pastaj fillonim dhe adhuronim në vend të Allahut të lartësuar. Por thot Allahu, na solli Muhamedit alayhis salam dhe na shpëtoi nga kjo errësirë. Kur hyni dërguari i Allahut Muhamedit alayhis salam siç lirimtar në vitin e 8 të Hijretit, gjen rreth Kaabes 360 idhuj.
filloj të binte me një shkop në dorë dhe të thoshte wa jaa al haq wa zahaqa al batil wa ma yubdiu al batil wa ma yuid. Dhe kështu e pastroi gadishun arabik pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga idhujtaria. Hyn në Qabe dhe gjen aty ca ikona, ca forma të Ibrahimit, Ismailit dhe të Ishakut. Në duart e Ibrahimit alaihi salam kishte vendosur ca pllaka falli. Dhe pretendonin se Ibrahimi a.s. parashikonte fatin me këto gjëra. Muhamedi s.a.s. urdhëroi që të fshiheshin këto gjëra. Dhe tha Allahu i mallkoft, sepse Ibrahimi kur nuk ka parashikuar fatin me gjëra të tilla. E këto besime janë te masët për hapura në kohën tonë. Edhe në trevat tonë, në trevat shqiptare, ka njerëz që adhurojnë tyrbet, ju lutën tyrbeve. Ka njerëz që, për shembull, këto i quajnë parashikim modern, ndjekin horoskopin, po faktikisht nuk kanë të asë një farë ndryshimi nga ta cilët kanë pyetur në të kaluar në fatë rëfyësit, falgjorët, asë një farë ndryshimi, se nuk mundet që në përmjet yjeve, afërditës, marsit, britsjapit, njëri u të mësojt se qa do të ndodhë në të ardhmen. Pra Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i shiroi njerëzit nga idhujtaria, i shiroi nga besimet e kota. Allahu i lartësuar, duke përmbledhur mesazhin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në një ajet të Kuranit, thot: "Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid." Thuaj un jam njeri sikurse ju. Por Allahu më ka zbritur mesazhin tu tregoj se i adhuruar juaj është një i vetëm, ai është Allahu. Dhe vetëm atë adhuroni, askënd tjetër veç tij. Gjithashtu Allahu ka thënë në Kur'an: "Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah." Thuaj, o i tharët e librit, po kjo është thirrje jo vetëm për i tharët e librit, por gjithë komunitetet fetare. E jani në një fjalë drejt, për bashkët. Ta adhurojmë një Zot vetëm. Mos i bëjmë shok atij. Të mos bëjmë zotë njëri tjetrit. Mos adhurojmë politikanët, poetët, shkrimtarët, mos adhurojmë ikonat, format, diellin, hënën, gjëra ndryshme, po ta adhurojmë një Zot. Kjo është thirrja të dërguarit tonë Muhamedit alayhi salatu wassalam. Rubai ibn Amir shkon dhe takon njërin prej komandantëve të persëve. Dhe ky persiani e pyet, i thotë: "Me çfarë mesazhi keni ardhur ju muslimanët?" Isha atëherë koha e sahabeve kur dëshirohej Persia. Thot: "Neve kemi ardhur që t'i çirojmë njerëzit nga robëria ndaj njerëzve ndaj njëri tjetrit, që të bëhen adhurues të Allahut të lartësuar. T'i çirojmë njerëzit nga padrejtësitë e rrymave dhe feve të ndryshme për në drejtsinë e Islamit. T'i nxjerrim njerëzit nga ngushtica e dynjas për në gjerësinë e saj." Ky pra është mesazhi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në këtë drejtim. Oq, mund të tregoni kohën e fundit, ka shumë trazira, luftra nëpër të gjitha vendet e botës. Nëpër ato vende banojnë edhe shumë etni. Mund të tregoni çfarë mësojnë udhëzimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për bashkëtesën e njerëzve në paqe? Mesazhi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është një mesazh që jep zgjidhje të gjitha problemeve të njerëzve, është i vlefshëm për çdo kohë dhe për çdo vend. Natyrisht që dhe në kohën e Muhamedit sallallahu alejhi vesellem ka pas konflikte. Dy fise, për shembull Medinë, fisi Aus dhe fisi Khazraj, kishin vllavrasje. Por Muhamedi sallallahu alejhi vesellem arriti në sajt marrveshjeve, të udhëzimeve dhe të mësimeve që bëri me të gjitha komunitetet fetare, vendose paqen Medinë sallallahu alejhi vesellem. Dhe kjo u llogarit një nga mirësitë në sajt medias, në sajt të propagandës së mbrapsht që bëjnë armiqtë të kësaj feje. Kanë arritur që të krijojnë idenë dhe përshtypjen që shumë njerëz se muslimanët janë gjakpirës, se feja islame është feja e terrorit, e feja e dhunës, por gjitha këto janë, domethënë, imazhe të pasakta, të cilat i kanë përhapur tek njerëzit dashakësit e kësaj feje. Po e them edhe një herë, po e theksoj faktin që kur shkon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, kishte disa komunitete fetare, hebrej, idhujtar dhe musliman. Në i transmitim mursel të sakt, përmendet se njëri u shë bënë musliman, vlaj ti ishe idhujtar. Njëri u shë musliman, babën e kishe idhujtar. Po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam marrveshje. Dhe gjithë jetonin paqe. Se cili kishe drejtën e vetë. Dhe kështu e themeloj shtetin i dërguar i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ne muslimanët nuk e detyrojnë tjetrin që të pranojnë fejnë islame me dhunë.
Ibn al-Qayyim, njëri prej kolozve të dijes islame, thotë se islamin me dine ka hyrë me Kur'an dhe jo me shpatë. Dhe po të lexojmë historinë islame, islamin me dine nuk u përhap me shpatë, u përhap me Kur'an. E kështu që pretendimin se islami u përhap me shpatë është i gënjeshtërt. Pastaj, ndër shekuj, muslimanët kanë bashkëjetuar me komunitetet të tjera fetare. Kush udhëton në Damask, për shembull, do të vrejë aty komunitetet krishterëve. Prej shekujsh. Në Egjipt është komuniteti krishterëve. Në Stamboll është komuniteti krishterëve. Ne, për shembull, po flas për Elbasanin, se unë vi nga prefektura e Elbasanit. Në krishterët e Elbasanit, edhe sot e kësaj dite ekziston kisha e ortodoksëve. Çka do thotë? Kjo do thotë që ne muslimanët nuk kemi dhunuar të tjerët. Nuk kemi kërkuar me forcë për ty të ndrojnë fenë. I kemi lejuar që të bashkëjetojnë. Dhe ne jemi krenar për këtë histori të lavdishme. Por ne duhet punojmë që të shprehim vlerat tona. Pra, ne nuk kërkojmë për tjerëve që të pranojnë islamin me dhunë. Ne kemi gjithë aftësinë dhe kapacitetin që të bashkëjetojmë me njerëzit në paqe, por të tjerët nuk na kanë lënë neve. Se sa herë na kanë pas dorë, na kanë masakru. Çka ka ndodhur me kryqëzatat kur patën do më thënë kur bën kasaphanën dhe vrasjet e shumëta në Palestinë, që ka ndodhë në Kosovë, që ndodhë më herët në Bosni, që po ndodhë në shumë vende të botës islame. Kurani na uzon neve që të jetojmë, bëjmë jetesë të mirë me njerëzit me cilët nuk kemi marrëdhënie lufta. Allahu lartësuar thot në Kur'an, La yanhakum Allahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allahu lartësuar nuk ju ndalon që të marrni drejtësi dhe bani bashkëtesë, të keni bashkëtesë të mirë, që të bëni mirë atyre njerëzve me të cilët nuk keni në kushte lufte. Nuk keni marrëdhënie lufte. Dhe përderisa ne muslimanë nuk kemi në luftë me një popull, një komunitet, një shtet caktuar, neve u bëjmë mirë, ne jetojmë me tonë paqë, sepse ky është udhëzimi i Kur'anit. Hoç, Muhamedi sallallahu alejhi wasallam përshkruhet si pejgamber i mëshirës. Prandaj dëshirojmë të na flasni për dëshurinë që pejgamberi alejhi wasallam ka pas ndaj krijesave. Allahu i lartësuar thot në Kur'an wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ne të kemi dërguar ty mëshirë për gjithë botët. I dërguar Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk është mëshirë vetëm për muslimanët, por edhe për jo muslimanët. Ka njerëz që çuditën si ka mundësi që Muhammedi alayhi salatu wasalam të jetë mëshirë edhe për jo muslimanët. Ka fakte të sigurta që ka pas të krishterë të cilët dëshironin më mirë të jetonin në hijen e shtetit islam se sa në hijen e shteteve të tyre në mesjet më herët apo më vonë për shkak të tiranisë, dhunës dhe shtypjes që përjetonin vendet të tyre me fjalë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk është mëshirë vetëm për njerëzit, por edhe për kafshët. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dhënë udhëzim për mëshirë. Ka thënë: "Mëshironi që të mëshiroheni. Kush nuk mëshiron, nuk mëshirohet." Këto janë citate, po i sjell nga hadithe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. "Yerhamu man fil ardhi yerhamukum man fis sama." Mëshironi ata që janë tokë, që të mëshiroj Allahu i cili është në lartësi. Ka dhe plot hadithe tjera në të cilat Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na urdhëron që ne të jemi të mëshirshëm. Ne të kemi dëmshuri. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam po shkëpuz vetëm ca momente ku të regon mëshirë, sallallahu aleyhi vësallam. Për shemblë, kur hynë Mekë, nuk mori hak, ndaj kundështarve ti, cilët vranë për shokve ti, dëbuan, u morën pasurinë, e qa nuk banë. E kam i sotë nuk mori hak, po u tha, jenit lirë. Kjo është mëshirë. Muhamedi sallallahu aleyhi vësallam, sa njerëz i ka liru, pa dhanë shpërblesë, sallallahu aleyhi vësallam. E kam i sallallahu aleyhi vësallam, e ka ndalurë që të vritet kafsha kotë. Të bëhet objekt qitje kafsha, e ka ndaluar diçka tillë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur se një grua hyr në zjarrin e xhehenemit për shkak se një mace e bllokoi. As nuk e la që ushqehej vetë me insektet e tokës dhe as nuk i jepte ushqim. Pra kjo shkon në zjarrin e xhehenemit për shkak se kishte munduar një kafsh. Në një hadith tjetër, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur se një grua që bënte një gjunah të madh për shkak se i dha të pinte ujë një qeni që ishte shumë i etur, ishte në prag për të humbur jetën, për të ngordh.
kjo grua zbret në pus, e mushk opingën e saj me ujë, i jep ujë për të pirë qenit, Allahu na thua ja vlerësoi këtë punë dhe ja fali gjunahin. Një herë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkon për të kryer një nevojë. Ishin në udhtim me shokët e tij. Shokët e tij shikojnë një lauresh, një shpend, kishte dy të vegjëlit e saj dhe ja morën dy të vegjëlit. Lauresha filloi të fluturonte, të afrohej nga toka, të lëvizte krahët e saj, se edhe kafsha ka dhe mshuri për të voglin e saj. Vjen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe thot: "Kush e lëndoi këtë kafsh?" Tha: "Ne e dërguar e Allahut, i morëm të vegjëlit." Tha: "Ktheheni të vegjëlit asaj." Më tutje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shikon një fole milingonash, cilën e kishin djegur, dhe kush e dogji këtë fole milingonash, tha ne. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, la jem bëghje një adhdi be bin nar, illa rabbun nar. Nuk lejohet që të dënoj me zjarë, vetë se i Zotë i zjarë, vetë se Allahu subhanahu ta'ala. Pra shikoni dhe ku shkon mëshira Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, si është e mundu që pejgamberi mos mëshiroj fëmijët, gratë, mos mëshiroj njerëzit, nërkohë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tregu mëshirë për kafshët, dhe ne ka uzuar neve që të mëshirojmë dhe kafshët. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka ndaluar që të vriten fëmijët nëpër luftra. Këto udhëzime na vin neve 14 sheku më përpara, nëse disa prej konventave sot e ndalojnë që të vriten fëmijët, vriten gratë, popullsia që nuk merr pjesë në luftë. Në udhëzimet, në hadithet sakta, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka ndaluar vrasjen e fëmijëve. E ka ndaluar vrasjen e grave nëpër luftra. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ndaluar që të vriten murgjërit manastire, nëse do të vriten njeriu për shkak se është kundërshtar jot në fe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pikë s'pa do të thonë shkoni vrisni ata që janë në manastire se ata janë të krishterë. Dhe duhet të qiruhet hesabet me ta, por ka thonë jo, mos i vrisni murgjërit se ata nuk marrin pjesë në luftë. Kjo është feja jonë. Këto janë udhëzimet që ka sjellë i dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kështu që njerëzit kanë nevojë që të njohin mëshirën që solli i dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, sepse siç ka thënë hadith, ja Yuhannas inma ana rahmatun muhdat. O njerëz, un jam dërguar mëshirë për ju, për njerëzit. Hoç, sot shumë flitet për drejtat e njerëzit. Sigurisht që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mbrojtur drejtat e njerëzit. A mund na flisni më gjerësisht lidhje me këtë aspekt? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 3 muaj para se të ndronte jetë sallallahu alaihi wasallam e ka shpallur paprekshëm jetën, pasurinë dhe dinjitetin e njerëzit. S'lejohet sipas udhëzimit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të preket jeta e tjetrit pa drejtë. Pasuria e një tjetri pa drejt, nuk lejohet që të preket nderi dhe dinjiteti i njeriut. Me këto udhëzime, me këto mësime, me këto këshilla, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u paraprin konventave të drejtave të njeriut, kartave të drejtave të njeriut, cilat janë bërë nga një kohë në tjetrën, me 14 shekuj, do më thënë, ma përpara. I dërguar Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka caktuar sa rregulla për mbrojtjen e të drejtës së jetës. Për shembull, është caktuar në sharia dënimi i rënd penal për ata për ato që kryen akt vrasje, që bën vrasje pa drejtë. E ka ndaluar feja islame që njeriu të vetvritet. Vetvrasja është një krim i shëmtuar, një gjunah i madh dhe kush bën vetvrasje, thon ca hadithe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, po në atë mënyrë ka për ta vuajtur dënimin në zjarrin e xhehenemit. Pra kjo është për ruajtjen e jetës njeriu, se ka dhënë Allahu dhe duhet ruhet. E treta, feja islame ndalon dhe ato gjëra të cilat sjellin, shkaktojnë gjakderdhje, shkaktojnë vrasje në fushën e rujtjes mendjes. Feja islame ndalon dhe ato gjëra të cilat dëmtojnë mendjen e njeriu. Për shembull, janë ndaluar pije dhëse sepse dëmtojnë shëndetin mendor të njeriu, të heqin mendjen e njeriu. Po ka ndaluar edhe ato gjëra të cilat dëmtojnë besimin e njeriu, dëmtojnë intelektin e tij, ka prallë, ka besytni, ka besime të kota. Dhe këto, nëse njeriu beson prallat, besytnit, beson vendet që njerëzit quajnë të mira, se ka përfitrime të gabuara mbi besimin, mbi Allahun, mbi gjithësinë, mbi pejgamberin, mbi fenë, mbi ditën e gjykimit, ato dëmtojnë shëndetin mendor të njeriu. Këto prishin besimin e njeriu. Prandaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam
i ka ndaluar, si pijet dhenset të cilat dëmtojnë mendjen e njëriut, i heqen mendjen e njëriut, po kështu dhe besimet e kota, shpifjet, përfitrimet e gabuarat të cilat dëmtojnë besimin e njëriut. Sa i përket shumimit të njërzve, feja islame ka ndaluar që të vritën fëminjët. Feja islame ka nxitur për martesë. Nëse ka komunitete fetare, ka rryma fetare, cilët këshillojnë që njëriut mos martohet, njëriut mbyllet për manastire e kështu me radhë, feja islame nxit rritje që të martohen. Të shumohen njerëzit, të ruhet lloji njerëzor në tokë, të popullohet toka, të shfrytëzohet e kështu me radhë. Tjetër, që njerëzit ruhen nga paturpësitë, nga veset e ulta, nga punët e këqija. Për sa i përket ruajtjes së nderit, gjithashtu feja islame mbron edhe nderin dhe dinjitetin e njeriu, se kartat e drejtave të njeriu, për shembull, flasin për çfarë? Flasin për drejtën e jetës, për drejtën e pronës, pasurisë. Po më shumë pak flitet ose fare nuk flitet për dinjitetin e njeriu. S'lejohet me prek nderin dhe dinjitetin e tjetrit, nuk lejohet me shpif kund tjetrit, nuk lejohet zinaja e moraliteti, sepse përdhoset dinjiteti, nderi, njolloset familja, njolloset fisi, sepse hyn njerëz në shoqëri të cilët nuk kanë ardhur nga marrëdhëniet e lishme, shkatrohet shoqëria. Sa e përhapur është immoraliteti në ca shoqëri në kohën tonë. Elhamdulillah, në treva shqiptare ende ka xhelozi. Ka familje, ka lidhje farefisnore, ka njerëz që ja din prindit, i ruajnë lidhjet me njerëzit e fisit, por ama jetojmë përballë një rreziku të madh. Ka ide, ka rryma të cilat synojnë që këtë pjesë të mbetur xhelozisë, të lidhjeve farefisnore, të familjes, respektit për prindrit, dinjitetit, të nderit, verave që ne kemi, kërkojnë që ti rrëzojnë, ti rrafshojnë dhe këto gjëra për tokë, sikur se ka ndodhur në vende të tjera. Për drejtën e pronës, feja islame ka caktuar rregulla, dënime për ata cilët prekin pronën e tjetrit, pasurinë e tjetrit. Dihen, do më dhënë, dënimet që janë caktuar në shëriat. Gjithashtu, feje islami jepë dhe rekomandimin se si hargjohet pasuria, njëriut mos e të projnë, astë mos e shtërngoj pasurin, për pasurin e jetimit, nuk lejot me prek pasurin e jetimit. Feje islami ka ndaluar kamatën, pse, se shkakton problemet më dha ekonomike, varfërish, të rejtim të kushteve të jetesis, e kështu me radhë. Pra, shkurtimisht këto janë disa nga drejtat që i ka mbrojtur me mësimet e tij i dërguar Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Hoç, mu për këtë edhe sot flitet shumë për emancipimin e femrës. Andaj që sigurisht pejgamberi selam ka pasur në qendër të vëmendjes edhe drejtat e femrës. Mund na flisni për mësimet që u bën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për femrën? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vjen në një kohë kur femra nuk ishte të drejtë trashëgimie. Vjen në një kohë kur femra thjesht shfrytëzohej për plotësimin e nevojave seksuale nga një segment i caktuar i njerëzve, se jo të gjithë njerëzit e kishin këtë, dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i dha vendin e duhur femrës. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ne ka dhënë porosi të veçantë për femrat. Istausu bin nisa i khajra, ka thënë, merën i porosin tijen për gratë, kujdesun i për gratë. Pejgamberi ju sallallahu alaihi wasallam e konsideron grua në hadith motër për burrin, inne men nisa u sheqa i kurrijel, gratë janë motra për burrat. Gruaja është gjysma e shoqërisë ose ndoshta dhe më shumë se gjysma e shoqërisë. Ne muslimanët nuk e pranojmë si koncept të sakt barazinë gjinore në gjitha drejtimet. Se barazia gjinore faktikisht është mashtrimi i lëvizjes feministe për zhveshur si femrën edhe mashkullin nga drejtat e veta. Femra ndryshon nga mashkulli në aftësitë, mundësitë, në proceset biologjike, kapacitetin që ka, në punën që mund kryej. Ka gjëra ku femra është e barabartë me mashkullin, për shembull para Allahut, se cili ka detyra dhe ka përgjegjësi dhe duhet që t'i bëjë ibadet Allahut të lartësuar, ka punë fetare që duhet i kryejnë të dy, po ka punë fetare ku nuk janë njësoj.
ka dhe punë sociale ku femrë dhe mashkullë janë njësoj, po ka gjara ku, për shembull, femra duhet që bëj punët e shtëpisë, ndërsa burri duhet që të siguroj mjetet e jetesë për familjen dhe kështu bashkërendohen punët dhe shkon ashtu siç duhet familja. Pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam i ka dhënë femrës dhe të drejtën që të shkollohet, të arsimohet. Për shembull, ka pas gra në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të cilët kanë ditur shkrim dhe lexim apo kanë mësuar shkrim edhe lexim, çka tregon se kjo është një shkëndij, është një ullëzim në këtë drejtim. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam madje ka përmendur në hadith se më të mirët për jush janë ata që sjellin më mirë me gratë, ka thënë khiyarukum li nisaihim wa ana khiyarukum li ahli wa ana khayrukum li ahli. Ka thënë më të mirët për jush janë ata që sjellin më mirë me gratë dhe unë në këtë drejtim jam më i miri për jush. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përmendur se më të mirët prej muslimanëve, prej besimtarëve janë ata që sillen më mirë me gratë, ata që bëjnë jetë më të mirë në familje me njerëzit e familjes. Ky udhëzim i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është shumë i qartë. Feja islame, udhëzimet e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam i japin femrës dhe të drejtën e trashëgimisë. I japin drejtën për shitblerje. Ka pas periuda kohore kur femra nuk ishte drejt trashëgimie, po edhe ka edhe në kohën tonë njerëz cilët nuk japin drejtën trashëgimisë femrës. Nuk japin drejt shilberje, nuk ka drejt pronësie. Të gjitha këto gjëra ka dhënë feja islame femrës, ka drejtën të shes, të blej, të dhuroj, të pranoj dhuratë, të veproj në pasurinë e saj. Hoç, Pejgamberi alayhis salam gjithmonë i ka ftuar njerëzit në sjellje të lartë. Por këtu dëshëm të ndëgjojmë disa norma të sjelljes së lartë për të cilat na këshillon ki Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam vet është njëri i përsosur. Morali i tij ka qenë i përsosur. Allahu lartuar ka dëshmuar Kur'an për sjelljen e lartë të dërguarit tonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Allahu thotë wa innaka la'ala khuluqin azim. Me të vërtet, ti ke sjellje madhështore, sjellje të lartë. Thotë Allahu i lartësuar për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në Kur'an. Në Kur'an, Allahu subhanahu wa taala urdhëron për drejtësi, inna Allahu ya'muru bil adli wal ihsani. Allahu i lartësuar udhëzon për drejtësi, urdhëron për drejtësi dhe për të bërë mirë njerëzve. Gjithashtu, Allahu lartësuar thot në Kur'an, Wallahu la yuhibbu al-fesed, Allahu subhanahu wa ta'ala nuk e do korrupsionin, nuk e do prishjen, nuk e do shkatrimin. Allahu lartësuar thot në Kur'an, Wa qulu lin nasi husna, thoju në njerëzve fjalë të mira, fjalë të drejta. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në mjaft hadithe ka përmendur norma të sjelljes së lartë, për shembull, dhe ka ndaluar nevrikosjen. Ka thënë porosi, ka thënë la taghdab, mos u nevrikos. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadith se njeriu nuk arrin që të përsos besimin, nuk bëhet njeriu besimtar i përsosur për sa kohë që nuk do për vllajën e tij atë që ta det dhe për veten. Pra ato të mira që i do për veten, duhet i duash edhe për vëllezrit, në mënyrë që i duash jo vetëm për vëllezërit nga gjaku, po edhe për vëllezërit muslimanë në përgjithësi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi min al-khayri ma yuhibbu li nafsihi. Në hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë la yashkurillaha men la yashkurun nas. Kush nuk tregohet mirënjohës ndaj njerëzve, nuk është mirënjohës edhe ndaj Allahut subhanahu wa taala. Ka dhe plot norma të tjera të sjelljes së lartë për cilat na uzon i dërguar Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, po këto i përmenda sa për shembull. Hoç, Kurani fton njerëzit për meditim dhe për fituar njohuri. A mund të na tregoni diçka në lidhje me këtë drejtim? Në Kur'an Allahu i lartësuar ne ka bothirë që të mendojmë, të sodisim, të shohim krijesat që ka krijuar Allahu i lartësuar. Në Kur'an Allahu i lartësuar ka thënë se nuk janë njësoj ata cilët dinë me ata cilët nuk dinë. Kurani fisnik përmend edhe disa gjëra të cilat përputhen me zbulimet e kohëve të fundit, kohëve të fundit. Për shembull,
Në Kur'an flitet për malet, për faktin që malet stabilizojnë tokën, se janë si kunjat, ashtu si kunjat majnë çadrën, po kështu edhe malet stabilizojnë tokën në mënyrë që tokat mos jetë luhatshme, dhe ky është një fakt i zbuluar dhe i faktuar dhe shkencërisht. Në Kur'an flitet për shembull për faktin që kur njeriu ngjitet në lart ka vështësinë frymarrje dhe faktikisht për shkak se rrallohet oksigjeni në shtresat e atmosferës, njeriu kur ngjitet në hapësirë ndjen vështirësi, ka vështirësi në frymarrje. Ja ky është një fakt tjetër i përmendur në Kur'an. Fa man yuridillahu yahdihu yashrah sadrahu lilislam wa man yurid an yudilla yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fi as-sama'. Kur'ani nuk është libër fizike, libër kimie, është më shumë se kaq. Por Kur'ani ka sfiduar njerëzit në këtë drejtim. Që përderisa ky libër përmban të dhëna të tilla që ka sfiduar, ka gjinjëzuar njerëzit në këtë drejtim, se njerëzit janë dhënës shumë sot, nëse në kohën e janë të dhënë shumë pas shkencës dhe shkencëtarëve. Nëse në kohën e Musait alayhis salam njerëzit ishin shumë të dhënë pas magjistarëve dhe i quhen magjistarë shumë, domethënë shumë të aftë, e magjistarët u kishin i kishin magjepsur njerëzit me punët e magjisë që bënin. Allahu lartuar çon një mrekulli Musait alayhis salam që i sfidojmë këtë drejtim. Dhe i gjunjëzoj magjistarët. Në kohën tonë njerëzit janë shumë dhënë pas shkencës, shkencëtarëve, shkenca ka bëjë gjithçka kështu me radhë. Dhe Kurani sfidon njerëzit me këtë drejtim. Përmend ca dhëna, cilat ja ka shpallë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam para rreth 14 shekujsh, dhe ato përputhen me zbulimet e kohës. Çfarë do të thonë njerëzit? Padyshim që Kurani është libri i Allahut subhanahu wa taala. Dhe njeriu që do të vërtetë pranon të vërtetën, do t'i nënshtrohet udhëzimeve që solli dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka këshilluar që ta kultivojmë tokën. Një hadith ka thënë, nëse bëhet kiameti dhe ndonjëri prej jush ka një filiz dhe ta mbjell, sallallahu alaihi wasallam. Ka edhe plot hadithe të tjera, të cilat flasin për gjëra të tilla, po mjaftohen me kaq. Hoç, bërës peshimi mes nevojve të shpirtit dhe kërkesave të trupit në mësimet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është një veçori që dallon Islamin prej feve të tjera. Dëshirojmë pak më gjerësisht në lidhje me këtë. Kjo është një prej veçantave madhështore të fesë tonë, të udhëzimeve që solli i dërguar Allahut Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, sepse Allahu lartësuar ka bërë qenje me nevoja. Ashtu sikur se njeriu ka nevoja shpirtërore, ka edhe kërkesa biologjike, fizike. Dhe feja islam është feja natyrës. Islami nuk kërkon për nërë që të zhvishemi nga natyra si njerëz. Por islami kërkon për nërë që të disiplinojmë të dëshirat, pasionet, t'i vëmë nën kontrol. Njeriu të mos lëshohet pas qejfeve, kënaqësive, mirësive dhe bukurive që Allahu i lartësuar ka vënë këtë botë si një shtazë që nuk di kufi. Por nga ana tjetër, duhet që të punojmë për ahiret, se në këtë botë jemi kalimtar. Çfarë do lloj kënaqësish, mirësish, përjetoj njeriu në këtë botë do vuaj vdekjen. Allahu ka dhënë një fakt, një argument madh vdekjen. Njeriu përjeton kënaqësi, mirësi, bukuri të ndryshme në këtë botë, më në fund vjen vdekja dhe i shuan gjitha kënaqësitë e kësaj bote. Dhe po ta vëm vdekjen në njërin anë peshorës, hidhtinë e vdekjes. Dhe krejt kënaqësitë që përjeton njeriu në këtë botë, vdekja rëndon më shumë. Kështu që edhe këtë realitetin tjetër duhet ta harrojmë. Duhet kujtojmë vdekjen, kujtojmë jetën pas vdekjes, punojmë për ahiretin, se jemi udhëtar në këtë botë. Zoti ka vënë mirësinë dhe fatkeqësinë këtë botë. Gëzimin dhe hidhrimin, jetën dhe vdekjen, drejtsinë dhe padrejtsinë, besimin dhe mosbesimin, dhe kërkojmë për nesh që të punojmë për ahiret, punojmë për botën tjetër. Se ata të cilët nuk besojnë Zot, nuk besojnë ditën e gjykimit, si do e shpjegojnë faktin që ekziston gëzimi dhe hidhrimi? Natyra ka logjikë me gëzim dhe hidhrim? Si u bën këto dy gjëra të kundërta? Vetëm kjo mjafton për të gjunjëzuar ata të cilët nuk besojnë ditën e gjykimit. Si u bën jeta dhe vdekja? Kështu që feja islame na këshillon neve që disiplinojmë dëshirat, t'i vëmë frerë tekave, pasioneve, të përdorim mendjen, se Allahu vërtet na ka dhënë dëshirat, na ka dhënë dhe arsyen, se nuk bën që njeriu t'i plotësojë për shembull dëshirat në haram, me zina, me forma të palishme, të fitimit të pasurisë, kështu me radhë.
ka dy kahe ekstreme. Një kahe ekstrem janë ata që janë mbyllur për monastire. Dhe e kanë njerëzit, e kanë lënë fenë, se normale që njerëzit kanë nevoja dhe nuk mundet që gjithë njerëzit mbyllur për monastire. Kështu që shohim ca njerëz janë mbyllur për monastire dhe tjerë që kanë lëshuar fenë krejtësisht. Kurse ne jemi në mesit. Feja jonë është fej që mund të zbatoj çdo njëri, me lehtësi, pa vështërsi. Prandaj lejohet martesa si një formë për përcaktuar nevojat në halal dhe për të ruajtur nga harami. Ndershmëri, lejohet fitimi. Allahu i lartësuar ka ndaluar pak gjëra dhe gjëra të tjera i ka lejuar në këtë botë. Allahu për ne ka krijuar gjithçka në këtë botë, kështu që parimisht gjërat në këtë botë për ne janë të lejushme. Se ka kriju Allahu i lartësuar për njerëzit. Ka pak gjëra që Allahu i lartësuar i ka ndaluar që ne të disiplinojmë dëshirat tona, që ne të vëmë frerë tekave, që ne të adhurojmë Allahun, ne të tregojmë se i bindemi Zotit ton, që dalin pa njerëzit e fisnikrisë, të vlerave dhe njerëzit e ulët, që lëshohen pas harameve, pa turpësive, veseve turta, punëve të këqija dhe nuk njohin kufi. Ka njerëz që fisnikrohen me ibadet ndaj Allahut, me ndeshmëri, me vlera, me zbatimin e urdhrave të Allahut të lartësuar, ka edhe njerëz që bien shumë ulët, jo në gradën e kafshës, po edhe më keq Allahu na ruajt. Bëjnë zina, bëjnë punë turshme, ushtrojnë vese të ulta, nuk njohin kufi, nuk e vënë punë arsyen. Allahu na ruajt. Hoq dhe përfund, cili do të ishte mesazhi juaj ndaj shikuesve tonë? Mesazhi im është i kthehemi pejgamberit të udhëzimit, mëshirës, drejtësisë, të orientohemi me dritën që solli dërguari Allahu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, se nuk ka shpëtim në këtë botë dhe në botën tjetër pa këtë dritë. Hoç, Allah ju shpërbleft që ndaj të kohë jeni pjesë e këtij emisioni dhe lutem Allahun subhanahu wa taala që ju shpërblet me xhenetul firdaus. Amin, edhe juve. Amin. Shikues të nderuar, kjo është e gjitha sa i përket këtij emisioni. Ne këtu do të ndahemi, bashkëtakohemi në emisionin e radhës. Deri atëherë, qofshin në mbrojtjen e Allahut subhanahu wa taala. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمي حياتي وجنتي أنت عيوني وبسمتي حبك شعاع بموجتي والشعر من حبك يسيل والشعر من حبك يسيل للقلب سعدا مهار